Ja pra miqtë e mirë, takohemi këtu në kuzhinën tonë, është momenti që të gatuajmë, të shijojmë dhe të shohim se ç'kemi menduar sot për t'ju servir. Në fakt, për ata që kanë qenë të kujdesshëm dhe janë përshëndetur me ne që në orën 7:30, unë bëra me dije faktin që sot do të kemi të papritura në kuzhinë. Nuk do të jemi vetëm. Në fakt, me zonjën Tefta sot jemi shumë të kënaqura sepse kemi vendosur që për sa i përket gjithmonë gatimit dhe shijes, marrëdhënietora ndërkombëtare me kuzhinat e huaja t'i zgjerojmë sot dhe të çojmë drejt shtetit të Danimarkës. Pikërisht për këtë arsye kemi këtu prezente zonjën e ambasadorit të Danimarkës, zonjën Tine. Përshëndetje. Good morning. Greetings, Tina. Good morning. Thank you very much. Thank you very much for having me. Zonja Tefta, si kalon? Se ne nuk e nisim dot ditën kështu pa u përshëndetur dhe të dyja prandaj. Atëherë, zonja Tine ka shprehur dëshirën që të gatuaj diçka shumë të këndshme për ambisat shqiptare sot dhe besoj do të jetë diçka shumë praktike për të bërë edhe nga ju që na ndiqni me përbërës të cilët ne pas pak do t'i themi. Zonja Tina has expressed the wish to cook something really special and simple for all Albanian women today. Atëherë, me zonjën Tefta, ne gjithmonë e ndjejmë veten të kënaqur kur kemi të ftuar. We are always pleased when we have guests in our kitchen. Dhe jemi shumë kitchen. kurioze drejt kuzhinës daneze, rreth traditës. And we are very curious about the Danish kitchen and the Danish tradition. Traditës festive të Danimarkës, duke qenë se jemi në një periudhë festive. And the festive tradition of Denmark, as we are now entered in the feast season. Unë do thoshe që duke uruar mirëseardhjen. First of all, I would like you to wish welcome këto to you. festa shumë të bukura, që tashmë u bën traditë edhe tek ne. And I would like to wish about the feasts as they become also our tradition. Dhe do të pa i zgjatur, pasi ti e Nejda e bërë prezantimin shumë bukur, edhe me përkimin e këtyre festave, pa i zgjatur do të themi diçka shumë interesante dhe shumë duhet jetë kuriozitet dhe për të gjithë ata që na ndjekin. We would për një like traditë të veçantë në to mention now about a special tradition in Denmark in connection with the year-end feast celebrations and Christmas. Pasi ne e kemi menduar që vërtet kemi festat tona, por pse i ndërthurim këto festa dhe pse shtojmë si thua Of course, we do have our own way of celebrating, but there is nothing wrong if we combine it with the international tradition. Pikërisht bëjmë të njohur edhe teleshikuesit tanë, fansat, edhe ata që na ndjekin vazhdimisht këtu në një report, me një traditë të veçantë, veç asaj që ne do gatuajmë. Dhe zonja Tina do të na shpjegojë. Despite of introducing the recipe you are cooking, Tina is also going to mention one of the special traditions that Denmark has. Dhe do të kalojmë këtu tek ky qiri i ndezur. So Zonja Tina, kindly, do të na flasi pak. if you can explain us about this candle that we see here. Well, I was trying to find a typical Danish Christmas tradition. Po përpiqesha të gjeja një traditë tipike And daneze everything për Krishtlindje. as a Dane, you think this is a very traditional Dhe si Danish një Christmas. daneze mendoj që kjo është një tradition. traditë tipike daneze për Then turns out to Krishtlindje. be either from Sweden or from Germany, and Christmas is a Por të very sort gjitha of idetë që unë mendoja më kalonin edhe si nga Gjermania, International Suedia, thing. sepse këto traditat e Krishtlindjes po bëhen dhe ndërkombëtare tani. So, but what I did find was this particular little candle. Ajo që unë arrita të gjeja është ky qiri kalendar që ne e That I quajmë. remember from being a kid as well, because we Unë had one mbaj every year on mend the 1st që of kur kam December. qenë fëmijë, sepse ne kemi pas përdorur këtë çdo vit në datën 1 dhjetor. And you burn one day at a time. Dhe sa po hyn dhjetori, reach ju 24, filloni e ndizni këtë qiri dhe e digjni për çdo ditë, për çdo datë, nga data 1 deri në datën 24 që vjen The Krishtlindja. Christmas tree is lit. Po dhe kështu ndriçohet edhe pema e Krishtlindjes. So in order to keep the children calm, you give them a candle so they can burn every day and they know exactly how close Christmas Arsyeja is. është që të mbahen fëmijët të qetë dhe ti i jep atyre nga një qiri kalendar duke i treguar që Krishtlindja po afrohet. In Denmark we also still light most families will still have the Christmas trees with proper candles.
Në not Danimark, electrical. shumica e familjeve ende i përdorin qërind origjinal në pemët e krishtlindjeve. Jo llampat me korrent, po ndezin qërind të vërtet. Një detaj të tillë e kuptoj shumë mirë nga prallat e Hans Christian Andersen. It's a detail I really understand, also based on the Christian Andersen's tales. I shkruan të qërinjt në pemë në prallat e tij. So I remember that he mentioned those candles in his own tales. Yes, that's right. Yeah. That's right. That's right. Po, është e vërtet. So, Kjo është gjë shumë e bukur, pasi vërtet e situash e gjithë familja që me datën 1 dhjetor e quan një ditë. So it's a very beautiful tradition. Starting from the 1st of December, all the family feels the atmosphere and they start feeling the Christmas you have to remember spirit. it's very dark in my country. Ju diçka që duhet keni parasysh është që në vendin tim është shumë errët, errësirë në dhjetor. So Dita we është e light a lot shkurtër. of candles and Dhe kjo është arsyeja që ne ndezim shumë qërinj. E bukur shumë kjo. Për të ndriçuar. Really nice. yes, and to give sort of a cozy atmosphere. Po, për të patur një atmosferë sa më të ngrohtë. Po me siguri dhe ne prandaj nuk I kemi pasur, se kemi shumë diell. So that's why we didn't have this tradition due to the many sunny days we have. Good in Albania. Yes. Me too. Tani ne shqiptarët një atmosferë ndriçuar me qirinj. Po pa shije dhe pa gatim se kur s'na shkon. So for Albanians, a nice, cozy atmosphere with candles. Of course, we like it, but it's better if we accompany it with food. So, Çfarë do të gatuajmë sot? What are we going to cook today? well, I'm going to cook a Christmas cake. Unë do të përgatis një kek të krishtlindjeve, which is a spicy. I cili është me erza. A spicy Christmas cake with Dhe quajmë keku me erza I krishtlindjeve. cardamom, cloves. Ka kardemom, karafil. Carrot, yes, and cinnamon. Edhe There was the word. Edhe ka. Then it's that is baking powder. Ajo është sodë ose pluri për pjekje. Traditionally in Denmark we use apple prunes. Si tradit në Danimark ne përdorim mollët dhe kumbullat e thata. Then we've got some almonds. Bajamët. Then we got fantastic lemons from my garden. Dhe përdorim edhe këto limonat fantastik që janë nga kopshtim në Tiranë. For a Dane that's very special that you can go into your garden and pick Për një your danez own është shumë lemons. gjë e veçantë që të mbledhësh limonin tënd nga baçja. Shumë mirë. Yeah. Dhe pastaj besoj sheqer, miell, gjalp. Këto janë ato përbërësit klasik. Yes, and then the classical ingredients like sugar, Yes. flour And butter, of course. Butter, yes. Çfarë ka të veçantë ky kek? What is special in this cake as for you use it for Christmas? The spices. Këto erza janë E veçanta po. të veçanta në bad glace. Of course, we use the spices in different connections, but this particular way is the Christmas thing. Përim edhe për gatime të tjera, por kjo lloj përzierje është e veçantë për gatimet e krishtlindjes. But maybe I should get going Po, yes. Duhet fillojmë, ja. Po, fillojmë. Right. before Basta time më runs mirë të out. filloj, thot. Atëherë Mos kalojmë fillimisht, koha. first we take butter. Gjalpin. First, we take the butter. Marrim gjalpin po. We take 250 grams of sugar. I 250 gram sheqer. always use cane sugar. Unë gjithmonë përdor After my years in Africa. këtë sheqer, mbas shumë vite që kam kaluar në Afrikë. Of course, we also do E use peshojmë. it. You need that? Yes, I need that. You can take this. And I need to just. E marrim get rid peshorën of afër. lemon. Let's take Ta this. kemi Okay, pranë. let's take it out here. Okay, Simple. thank you. So we need 250 grams of sugar. Pra 250 gram sheqer na nevojitet. Oops. That was a bit too much. No. Mirë, kaloj pak fare, mirë. Heqim. Aty. Okay. And that goes in with the sugar. And Pra then e we can put përzihem that të me aside. gjalpin.
Okay. Then we just chop that up a little bit. Ne kemi dhe mjetet e punës të gjithë. E coptojmë pak gjalpin që One thing that I was told is very important when you bake Një is gjë that që the është shumë e ingredients must all rëndësishme, have the same temperature. shumë e So you need to take out your rëndësishme things kur out unë the përgatis gatimin që do several të hours in piqet, advance. është që So we të can put gjithë that aside përbërësit të now. kenë të njëjtën temperaturë ambienti. Po. Then we need to mix the flour Pastaj na duhet që and të the spices. përzijejmë mielin me erzat. Ne punojmë vetëm me mielt e uta këtu dhe e shohim që zonja Tine ka bërë një zgjedhje shumë të mirë. Good choice. And we It's need the only 300 wisdom. grams of flour, 300 gram miell na nevojitëm, which is that. 300 gram miell, në rregull e peshuam. Okay, and I always sift dhe flour. gjithmonë unë pëlqej që ta When sit I bake. miellin, gjithsesi. You probably know all about that anyway. Edhe ju mbase Po bëni e të njohim si njëjtën gjë. proces. To that we add the mixture, the spices, Dhe i shtojmë Dhe erzat. përzierjen e erzave. 1.5 tablespoon of baking powder. Është një lug e gjysëm, E ka peshuar, e ka një lug e marrë. gjysëm çaj i përdorim ne, po janë ato masat e vogla. Ne jemi mësuar E sodës zonja Tefta. ose e pluhurit pjekjes. 1.5 teaspoon of, I said tablespoon, that was wrong. 1.5 teaspoon çaj, of baking një powder, 1.5 lug e gjysmë teaspoon of çaj. cinnamon, E njëjta sasi edhe kanella, 1.5 teaspoon of cardamom, e njëjta sasi dhe kardemom, and 3/4 teaspoon of dhe 3 the çerek cloves, the luge ground cloves. karafil i bluar. So we mix all this, E përzijejmë ato me pass it through miellin the sift, dhe kalojmë në sit. and then you can smell Christmas, can't you? A e nuhasni thot aromën e Aromën, po. Krishtlindjeve? Maybe- Vërtet shumë. Maybe not for you, Yes. but for me, this Patjetër. is the Mbase smell jo of për juve Christmas. thot, por për mua kjo është aroma e Krishtlindjeve. So we can put this aside. Right. Now, We Atëherë, don't need this anymore? no, we don't need this anymore. We Atëherë can nuk put na this away. nevojta. So we're going to finally chop up. Yeah, you can. It doesn't have to be 100% exact. 75 to 100 grams of 75 gram almonds. deri në 100 gram bajame, And nuk you është se can, është Aq precize është frasin. precize gramatura. I cleaned them, but you don't have to. Unë i kam pastruar ato, You nuk can- është e detyrueshme If që you t'ja want, hiqni you can. lëkurën. Po. Okay, so we Edhe chop duhet i those up. coptoni ato. me tik apo do kështu makinën? Ato Do you use the grisën. knife to chop those or do you use the mix? I usually just chop them really coarsely. You Okay. can also put them in without doing it, but I usually just do a Unë little bit. thjesht little bit. i coptoj në këtë mënyrë. Po, Thotë të ju ndjeshme. edhe mund t'i fusni të plota, t'i shtoni Po. të plota, po thjesht në mënyrë të rastësishme. This is domethënë not a në very exact recipe. I Nuk mean, është se është if you një really like almonds, you can put in some recetë more. shumë Precize, precize. saktë, If you like them chopped, you chop them. If you don't, you don't. Nëse i pëlqeni shumë bajamet, ju mund të shtoni dhe më For that reason, I tepër. also like this Nëse i recipe. doni të coptuara, mund t'i shtoni Simple coptuara. is good. Përndryshe pëlqen kaq edhe shumë. mund të mos t'i coptoni. So Varet nga this is shija pretty çdo much as njëri. much as I would chop Duket që them e up. ka recetë të preferuar. Unë kaq do t'i coptoja. Do t'i lëmë të ndjeshme në Okay. rregull. So And it's it goes- obvious that it's one of your preferred recipes. Yes, it's easy. Po, I like është e easy. vërtet. There we go. Okay, so we do the same with the E njëjta With the gjë prunes? edhe Edhe me me kumbullat e thata. pitless, very important. Dhe është shumë e rëndësishme që t'jenë pa bërtham. Po. Chop those up coarsely. Edhe Again. këto në të njëjtën mënyrë i coptoj. Të çrregull, si më thënë. Pra deri tani kemi përzije sheqerin me gjalpin,
me gramaturat e përcaktuara. Here I am saying Pastaj pitless and miell. there's a pit in one of them. Me gjithë se thash pa bërtham, ja ku ishte Doli njëra me bërtham. Ishte njëra pa leje. So, that should do the trick. Prej sa vitesh e gatuanin familjen tuaj këtë kek? So since when are you cooking this cake in your family? you personally. Since how many years? You personally? Me personally, yeah. It has become actually in our little family a tradition to cook this cake for Christmas. Është But I think I've only kthyer. done it for about 10 years or something. Është kthyer në tradit në familjen time të vogël që të gatuaj këtë kek. Por mund të them që për rreth 10 vjet unë e gatuaj vazhdimisht. Tani, duam që t'jeni pak e sinqert. Ju pëlqen më tepër shija e gatimit tuaj të këtij keku apo siç e bënte ndoshta mamaja, gjyshja? Now në we'll familjen ask tuaj? you to be a little, to say something sincerely. Do you better like the taste of the cake when you cook it, or do you like the taste of your grandmother's cake, for example, or your mother's cake when she cooked it? My grandmother didn't do this cake. Gjyshja nuk e bëri, nuk e bënte, nuk e kishte. My mother used to always do, which is another thing we do a lot in Denmark for Christmas, is like a honey-based cake. Nëna ime gatuante zakonisht një lloj tjetër And while we keku do për that, I would Krishtlindje just që move over është here përsëri and peel tradit some në Danimark dhe është një kek që ka në bazë mjalti. Mjalti, Po mirë, po zbulojmë ca sekretet familjes tuaj, na vjen mirë për këtë gjë. So we are slowly discovering some Kemi larë secrets. ato, do një pjatë aty? Apo? So why Ja, you need edhe këtu. Oh. Pardon. Okay. Jemi dy asistente shumë të devotshme. Too many Super assistants. Yes. Po. Well, I will soon find you a job. Shumë shpejt do ja u gjej nga një punë Somebody thot. wants to grate lemons. Po, Po. Ato Njëra vini- nga juve nëse mund t'i grim limonin. gri lëkurën po. e cipën e Yeah, we are- Tipën e limonit. limonit. We are going to need Edhe thash se mos të vini ti mbledhni në shtëpi se mund të kishim mbledhur, e kupton? Për ta ndihmuar. I thought you meant to come and take it from the lemon trees in your garden. We can help for that also, she said. How many? One or four? I think we need about 1.5 tablespoon Nena duhet of lemon zest. një So, lugë e gjysmë let's see how much comes off gjelle it, me and then lëkurë that'll të be fine. grirë. Limoni. Aq duhet të grini. So the apples again, I peel them. It doesn't have to be peeled. You can do as you like. Përsëri edhe I personally për prefer it mollët, peeled, so ju I peel veproni it. ashtu siç dëshironi. Unë jam duke i qëruar, por juve edhe mund mos të qëroni, Pra më sipas vjen edhe me dëshirës. lëkurë, po. Po. Kuptoj. And when I peel apples, I always think of my grandmother. Kur unë i qëroj mollët, gjithmonë më kujtohet gjyshja ime. Because we obviously, as children, we had to help at home. And one of the things would be, for instance, peeling apples. And it was boring for a little girl to peel apples. My grandmother always said, Një nga gjërat make sure you can peel the apple in one. Një nga gjërat thotë që na kërkonte gjyshja si fëmijë ishte që mund të qëroni mollët për shembull, dhe ajo thoshte qërojini në atë mënyrë, duke nxjerrë lëkurën vetëm në një. And even Edhe now, po so për many një years vajzë të after, vogël nuk ishte shumë zbavitëse. Ishte mërzitshme në një mërzitshme. farë mënyre. E lodhshme. I still do it without thinking. I'm thinking I must try and see if I can do the entire apple in just one. Dhe kjo më ka bërë që të vazhdoj përsëri në të njëjtën mënyrë, pa e menduar që ta qëroj mollën duke mos e ndërprerë lëkurën, duke u përpjekur që ta nxjerr lëkurën në një. It's obviously not the fastest way to do it, I hasten to say, but Por duket që nuk është mënyra më e shpejtë për të qëruar. Është një mënyrë artistike, it's artistic way. right. So Okay. we finally chop these ones up. Tani I'm mund going t'i to have to coptojmë, t'i leave- presim use edhe this, yes. Na duhet të mollët dorim në qikto. feta. Now I want to chop this one. Just really quickly. That looks good. Ja e shikojmë? Yeah, I think Është it's mjaftueshme. Sa mirë Po, që duket duket në limoni. rregull, thot. So again, I just chop this.
Well, actually, Brownie first I would i like to pres mix në this theta. up. You have to direct it. Yes, yeah, I put it directly in, and then what one has to make certain is that it mixes really nicely and that the fruit doesn't sort of cling together. Një nga gjërat që duhet të kemi parasysh është që ti përziejmë mirë edhe frutat mos të ngatrohen me njëra tjetrën. Mos të ngjiten me njëra tjetrën. Shohim që i ka shtuar direkt tek mielli, te përzierja e miellit me erza. You have mixed them straight with the flour. The Also the fruits. yes, So it's yes, something yes, different so they that mean. the apples don't go brown as well. That's why I Kjo sort of- ndihmon edhe mollën që mos të nxihet, Oksidohet, të po. të bëhet kaf. Asi vishet me mielin. So, and now in a second I'll be noisy because I need to whip the. Por pas pak do më The duhet të dough. bëhen pak e zhurmshme se do më duhet t'i raf këto të gjitha, thot. Në të mikser. Ajo zhurma të jep dhe një kënaqësi të veçantë. Tregon punën që bëhet në kuzhinë. That Kështu që nuk noise na will bezdis. show that someone is working in the kitchen, so it gives a special pleasure. Yes, ask my husband about that. Mbase duhet pyesni edhe burin tim, thot për këtë. Me që ra fjallën ne i përshëndesim atje. As you mentioned him, we would like also to send our greetings. E mbështirat. And we know that he will be pleased that you are preparing a dessert here. Yes, if I bring it home. Vetëm nëse do ta marr me vete, thot në shtëpi. Po, Krishtlindje shërbejnë edhe për këto afrimin e marrëdhënieve. Christmas is also serving in a way also to bring people closer to each Yes. other. Jemi në një fazë kur kemi përzier të gjithë përbërësit. Okej. Vazhdoj. Now, Where do we go from what here? is next? Next, we have the lemon zest. We Tani- need 1.5 tablespoon of Do të lemon shtojmë zest. lëkurën e limonit, na duhet një lugë e gjysmë gjelle. And I am për not too lëkurës së particular limonit. about the exact Përsëri nuk është se jemi shumë strikt rreth përmasës. So that's a little bit more, doesn't matter. Mix Unë it jo up ta dhe një nicely. çik më tepër. Again, Sigurohemi që ti përzihem mirë. with the fruit mixture, and that's it. We can put this aside, and now I need to be a little noisy. Tani do më duhet të bëhem pak e zhurmshme sepse do raf sheqerin me gjalpin. Anvisat tona janë mësuar me këto zhurma. So our Nuk ka viewers problem. are used to these noises. No problem. People who watch us, they are used to the noise. Okay, very good. Obviously, it's important that the butter is really soft because otherwise this would be a problem. Është e rëndësishme që gjalpi të jetë I butë, me qëllim që të rifet si duhet. And it just needs to be mixed quite well. Pra është e rëndësishme që të përzihet shumë mirë. Then we add 4 eggs. Tani do të shtojmë 4 vezë, One at a time. të cilat do I shtojmë një nga një, Whip well in between. duke I përzier mirë. Okej, leave it there. I leave it there. Okay. Careful I don't spray everyone. Punoni shumë qetë, shumë qetë, dhe kjo tregon që rezultojnë pjata shumë të mira nga dora juaj. It's very important the way you work in very kind way. So it's important for the final, when you cook, and the final product should be really nice. I try to. I'm not very calm on television, so I can tell you. Po, mund të siguroj se nuk është se jam shumë e qetë në televizor. Këtu reflektoni qetësi. Po, Ne themi shumë për ato që qetësi. What you shohim. reflect here, it's calmness, and we say only what we see here. Thank you. Faleminderit.
the last one. Po. Tani hedhim të fundit. That's it. Oh, thank you, all these help. Sa mirë me gjithë këta ndihmës. Mirë, pra i trazua mirë, sheqerin e kuq, gjalpin dhe 4 vezë të hedhura një nga një, siç e pa. Last thing, Mirë. Gjëja Të e fundit, fundit we mix everything together. e përzihem çdo gjë bashk. Actually, you could substitute the fruits, I'm sure, for quite a number of different fruits. Në fakt, këto fruta që unë përdora sot, ju mund t'i zëvendësoni me lloj-lloj frutash të tjera, ëh? Nuk është e thënë të përdorni vetëm këta. So it's not a condition that you use apple, for example. It is not a condition, but I mean it's because in Denmark we are not as privileged as you are in terms of Arsyeja është se në fruits. Danimark nuk është se jemi aq të So we privilegjuar have to si be a little ju, bit more modest. për sa i përket frutave, na duhet jemi pak më modest. And a lot of our cakes, we do have actually quite a number of cakes with apples and ice. Dhe kjo është arsyeja që ne mollën e përdorim shumë në ëmbëlsirat tona dhe përdorim shumë kek me molla është prezente mollë. pothuajse gjithandej në gatimet daneze. So apple is present in all your Not in all, but in Mainly. many. Yes, traditional, I have to say. Traditional. në Yeah. po, në ëmbëlsirat tradicionale futet molla si përbërës. Keni dhe një ëmbëlsirë shumë të veçantë, Danish, ëh? Që ka një brumë që ndoshta You do have që also të those qëndrojmë me meja. special desserts that you prepare in Denmark, those that are called Danish. Ah, që njihet në gjithë botën. yes. They are known worldwide, internationally. And I have to say, very interesting, coming to this show, Po mund të them diçka shumë interesante, kur ndërsa po vija në programin tuaj. I learned a lot about traditions in my country because I was checking up on Mua më various desh të things. kërkoja rreth traditave të vendit tim dhe mësova edhe më tepër se ç'dija, Ju pas kemi futur në punë pra. So you made you to work hard in a way. Yeah, Po, absolutely. kjo është But- për një herë tjetër, apo jo? Për një herë Okay, tjetër. so you are ready to come for the next time. Anyway, I learned that a lot of cakes, like fine cakes, that I thought actually came from France or other countries, actually Dhe unë mësova që shumë kek, të The cilët Danes janë shumë të mirë, invented quite a lot of them. which apo I was ato very që ne i surprised quajmë about. ëmbëlsira Very proud shumë of it, but elegante, surprised. janë danezët në fakt që i kanë Edhe pse i krijuar. gjejmë në kuzhina të tjera. Po, për shembull mendoja thotë Kudo se në ishte botë që franceze. Not only Shumë the Danish, receta. which Pra, we jo call vetëm- wienerbrød, Jo vetëm ato Danish që ju përmendët, që ne i quajmë wienerbrød, which was invented is the wrong word, but created by a young baker who had been to Vienna, and he came back to Denmark and wanted to do a croissant, that he had an atëherë Austrian croissant. historia e këtyre Danish është se ato u krijuan nga një person që shkoi në Vjenë dhe ishte si bukpjekës dhe kur u kthye në Danimark donte të bënte croissant. And he thought that the Danes loved sweets, Dhe ai mendoi që danezët i pëlqejnë ëmbëlsira, so he added a little bit of sugar. pra asaj recete Butter, ai always butter, shtoi butter, pak butter in Denmark. sheqer, gjalpi është shumë i pranishëm në Danimark, shumë gjalp, And put përdorim in the shumë middle, gjalp. and that's how that was the beginning of Dhe kështu wienerbrød, nisi Danish wienerbrød. kjo tradita e këtyre Danish, ëmbëlsirave Danish. So we just butter the baking tin, and then the whole thing just Atëre goes e in. lyem pak
Very elegant. tavën dhe i shtojmë Shtojmë të masën që përzierjen, përgatitim. për ta pjekur. And the dough is actually, not the dough, but the mass is quite heavy, so it's quite... Kjo përzierje, se nuk është tamam një brumë, nga që përmban më tepër përbërës, është shumë e rëndë, So we just want to get... e rëndë në peshë. Po. You need to preheat the oven to 175 degrees. Ju duhet që ta para ngrohni furrën në 175 gradë And it just bakes in approximately an hour and a half. dhe piqet për paka shumë 1 orë e gjysmë, At the bottom of the oven. por do ta vendosni në pjesën e poshtme të furrës. Pra në pjesën e poshtme. Po si t'ja bëjmë ne që se kemi 1 orë gjysmë tani? Do ta gjejmë besoj. What will we do no? now? Si Do ta gjithmonë. zgjidhim patjetër. That we don't have 1.5 hour left. We don't. How do we solve this? Well, we put this one in the oven and then we solve E it. para është që do ta fusim këtë në furrë. Po. Pastaj do mendojmë Do se si do ta presim. zgjidhim. Because we just need to very quickly do the glaze. Sepse na duhet që shumë shpejt unë të përdor atë që quhet glase apo pjesën shkëlqyese të sipërme. Oops. Ja, dhe furra është e parangrohur. So, E kemi në rregull. and as in any good cooking U program, poq. U poq. Ja, Ashtu siç veprohet në shumicën e programeve të gatimit, që janë të mira, Edhe ne kemi sfutoj kjo. parapjekur një kek tjetër Me në mënyrë magji. që ta tregojmë Me magji, ë? absolute magic. në Shiko mënyrë se që ta zonja Tina tregojmë. nuk e di që ne jemi shumë emocional dhe na bien gjërat nga duar. Sa herë që na vjen një produkt i pjekur ose i përfunduar këtu. We get really excited when we see a final product here in our kitchen. That's why I got emotional and the spoon dropped from my hands. She said. So here is a tani do të përgatisim Christmas edhe cake. veshjen e kekut. Yes, a Christmas cake. You can Ky eat është it keku as i it is, Krishtlindjeve. or you can, Ju mundet që ta hani kështu siç është, put the glaze on. ta konsumoni kështu siç është, por mundet edhe ti përgatisim këtë shtresën glase. Po, që do ta bëjmë tani, ë? I always do a rum glaze. Brown rum. Unë gjithmonë përdor këtë shtresën me rum, po, glasen me rum. Not in the morning, but Nuk është e mirë të pihet në mëngjes, por you can obviously use water instead if you don't want. ata të cilët nuk e preferojnë alkoolin mund të përdorin edhe ujin, no? Kemi Për ta një zëvendësuar. Okay, we have this. That's fine, thank you. I always sift the icing sugar. Pra përsëri marrim sheqerin pluhur dhe unë preferoj që ta sit. This is not really the thing I'm strongest at, making glazing, but anyway. And I would heat the liquid, being water or rum. Normalisht këtë rumin më pëlqen që ta ngroh përpara. Se And ta përziej me sheqerin pluhur. And obviously you decide how much you would like. You can Përsëri është në dorën between tuaj 2 për and të 300 vendosur. grams of icing sugar Se and sasi sheqer do të përdorni, mes 200 dhe 300 gramve, është nga shija e secilit, sa të ëmbël. yeah, between 3 and 5 tablespoons of Dhe mes 3 liquid. deri në 5 lugë gjelle të lëngut që mund të jetë rumi ose edhe ujë. Come on. I will hurry. Do shpejtoj tani. Po. So, but today we do it without heating it. Sot e bëjmë për shpejtësi, nuk po e ngroh. Normalisht mund ta Ndikon ngrohni ngrohja? rumin. Ndikon? Does it have any impact when you heat the room? I don't know. Nuk është se jam e I sigurt just për always learned efektin. as when I was Thjesht e kam mësuar që duhet as a kid ngrohur, that ë? you would that you would heat the liquid for the E shkrin ndoshta më shpejt sheqerin. Maybe it makes easier the mixture when you mix it. it certainly is different. I can tell you that much. The feeling is different. Mund t'ja u them që when it's cold, but është anyway, we'll ndryshe get there. kur është i ftohtë, I'm going to need some. ndihet, thot.
I'm going to need a Ditë little. morë rum? Yeah. Na duhet pak rrumë më tepër. Po, se kemi pa... Kemi. Little bit more. Po. Në fakt ndoshta nuk janë aq precize gramaturat, gjërat shihen edhe çik me sy apo jo. E po mi sigurisht. Patjetër. So, Se do lëmë dhe pak për të pirë për vete, Po. ta shëgjojnë në kekun, apo jo? You make Sidomos tani në I'm mëngjes there for njerë. them to drink it while they eat the cake. yes, actually, I think there's quite a difference on whether you use Në fakt është a shumë cold ndryshe liquid in, or nëse e përdor të ngrohtë këtë I never used that much liquid before. That's interesting. rumin ose të ftohtë, sepse për shembull tani që është i Bën më ftohtë shpejt. më zgdash So shumë më I tepër would clearly sasi. recommend Po, heating the liquid. patjetër. Pra, këshilla ime është ta ngrohni Or you need a atë. lot of rum in this. Por ndryshe do t'ju duhet që të përdorni shumë më tepër sasi So, rumi now with ose that. uji, ëh. Normally I would also have heated. Oh, did I do that? E kemi në rregull? Sorry. It's okay. So we just quickly go on top here. Dhe kështu e shpërndajmë në sipërfaqen e kekut. If anyone is good at this, please take over. I'm not very good at this. Nëse mendoni që mund ta bëni më mirë ju shpërndarjen thot, bëjeni. Shumë bukur. Yes, very good. And if it doesn't look absolutely beautiful on top, one can just take a little cold liquid and sort of I think that's about it. Pothuajse përfundoj tani. Oops. So. Ta-da! Bukur shumë. Ja dolëm. Ne kemi të lumshin duart. Tani si ta themi ne të lumshin duart në anglisht, se danisht Now nuk they di are me nuk saying di. traditionally when you cook something really good and you say in Albanian you have an expression to say long live your hands or Bless your hands. bless something your hands in a like way. this. I don't know if there is any expression in English about it. No. We would say welbekomme. Ne mund të themi ju bëfsh të mirë. Po, që është Do ta ndërkombëtare për të danisht. gjithë. Patjetër ta provojmë. Tani para se të provojmë këtë Po. kekun tuaj që duket shumë i magjishëm You nga want to try a pamja. cake cut? Unë besoj që në qëndrimin tuaj të deritanishëm në Shqipëri, nuk e besoj që të mos keni provuar ndonjë gatim shqip. Po, patjetër. While we Edhe are unë jam i preparing sigurt. ourselves to try your delicious cake, I would like to ask you during your stay in Albania, because I don't believe you haven't tried something delicious here. No. Our tradition. We definitely have. Traditionally, Yeah. patjetër që kemi provuar, patjetër. First of all, Nuk I ka think dyshim. there's a lot of really nice raw materials to cook from. Së pari dua të them që këtu ka shumë përbërës të freskët kur gatuam. Which we enjoy a lot, especially Dhe kjo mua më pëlqen jashtëzakonisht. both my husband and I, we're very fond of your lamb. Dhe edhe unë edhe im shoq jemi shumë të na pëlqen shumë për shembull mishi i qingjit. But in general, I have to, and then one absolutely special thing I love about is your pink onions. Dhe një që diçka që ju e keni shumë të mirë këtu janë edhe ato qepët e kuqe. Që mua më pëlqejnë kur i gatuaj. We don't know in Denmark. Ne nuk i kemi në Danimark. And I think they're very delicious. Dhe ato janë jashtëzakonisht. Po duhet të zhvillojmë import-eksport në lidhje me Po, këtë patjetër. sektor. So it's a way how we can develop our import-export. Marrëdhënie tregtare. Prandaj jemi dhe ne këtu se ky emision në fakt duket shumë është shumë popullor, kemi një përditshmëri me anvisat tona, por bëjmë dhe shërbime të tjera për shtetin It's true shqiptar. that our show is very popular because we show the way we cook. But in a way we do much more than cooking, you know. Yeah. Pamja është e mrekullueshme. Wow. So Do të thënë edhe it looks so pjekja si delicious duhet, and baking is done so well. Në temperaturën 175 gradë, një orë e gjysmë, edhe duke e 1.5 provuar pasaj, hour. siç kemi mësuar për kekun, ë. Pjekja është shumë e mirë duket. Ne do ta provojmë tani, ta shijojmë që të konkludojmë si Zonja duhet. Tefta, provojeni. Do One shef. little thing, you can make it in advance.
Këtë lloj keku ju mund ta freeze it? bëni, ta para përgatisni. Mund ta vini në akull. Which I think is very convenient when Sepse you është have the busy Christmas zakonisht days coming e up. përshtatshme. Kur ti e para përgatit dhe e ke gati për ditën e Krishtlindjeve, Mund të jemi shumë të zënë me Just only add the glazing just before you por serve it. pjesën e glases ju e shtoni përpara se ta momentin që e shërveni. servir, Mirë, na ka rritur kohë aq bukur sa shpresoj që dhe anvisat mos ta kenë ndier fare minutazhin që kaluam së bashku këtu. Unë falenderoj shumë që ishit këtu. I would like to thank you very much for being Shumë here. faleminderit. Besoj që do të kemi dhe herë të tjera për të gatuar të tjera receta nga I'm looking Danimarka. forward to next times where we can cook other I will have to recipes go from home and study Denmark. Danish. Ndoshta edhe një shqiptare, Or perhaps Bukoqi even kështu. Albanian recipe you may cook as you are since a long time here. Yes. Me siguri që stafi i ambasadës daneze është duke ndjekur këtë emision sot. Po ju shkon goja veçanërisht lëng. sot. Kështu që ne ju urojmë festat edhe i falenderojmë për zonjën që na solli. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Happy New Happy Year. New Year. Atëherë një gëzuar dhe nga zonja Tine për gjithë ju bëft të mirë dhe shumë faleminderit që qëndruat me ne dhe gatuam së bashku.